Britania dëbon gruan shqiptare, nën e 3 fëmijëve, shkaku hyri ilegalisht. Një nën shqiptare 3 fëmijëve, një prej të cilëve i porsalindur, është bërë femra e parë që dëbohet nga Britania e Madhe drejt vendit të origjinës për të vuajtur dënimin. Në mes të protestave masive anti-imigracion dhe një ndjenje të përgjithshme në rritje rasizmi ndaj atyre që ekstremistët britanik të krahut të djathtë e quajnë si pushtim, autoritetet në vend kanë vendosur të tregojnë muskujt duke dëbuar nënën shqiptare e cila tashmë do të duhet të lërë fëmijët e saj dhe të porsalindurin për të vuajtur një dënim 4 mujor në burgun e Poiskës në Pogradec. Krimi i saj është se pak kohë më parë ajo hyri në Britani duke përdorur një pasaportë të falsifikuar rumune. Prokurorët dhe gjykata janë treguar të pamëshirshëm duke mos marrë parasysh asnjë rrethanë në kërkesën e saj për të mos u dëbuar. Ajo studioi inxhinieri kompjuterike në Shqipëri ku u diplomua në vitin 2019 përpara se të transferohej në Mbretërinë e Bashkuar për të qenë me partnerin e saj të cilin e kishte takuar në vitin 2018. Nuk kam pasur një martesë zyrtare me burrin tim, por ne e konsiderojmë veten të martuar sepse kemi jetuar së bashku që nga viti 2019 dhe kemi fëmijë së bashku, i tha ajo gjykatës. Isha ende në universitet, kështu që i mbarova studimet para se të vija të bashkohesha me burrin tim. Erdha në Mbretërinë e Bashkuar shumë shpejt pasi u diplomova. Kam një familje të madhe në Shqipëri dhe shkoj mirë me ta, por jeta ime është në Mbretërinë e Bashkuar. Jam vendosur në Mbretërinë e Bashkuar me burrin dhe fëmijët e mi. Nuk mund ta duroja idenë e ndarjes prej tyre. Familja ime është shumë e turpëruar për këtë rast pasi nuk jam nga lloji i familjes që futet në telashe. Përpara kësaj vepre penale nuk kisha dënime në Shqipëri ose në Mbretërinë e Bashkuar, ka deklaruar ajo, por gjyqtarja ka vendosur me dorë të hekurt.